Manorosh me veshjen. Pra, këtu është... kemi, këtu kemi tani tek estetika, tek kamuflimi i shëndetit apo i posturave të gabuara, i defekteve të trupit përmes veshjes. Disa këshilla të tilla, si mund të vishemi në këtë moshë për të dukur sa më atraktive? Pandanier, un kam bërë një postim në YouTube për çiftin Rama. Një gabim shumë të madh që ka bërë zonja Rama në një prezantim që ka bërë jashtë në një takim protokolar në një mbretëri, pra nuk e baj më se muaj që e kam bërë, se çdo muaj postoj nga një. Pra këto duhet kënë, është imazhi është shumë e rëndësishëm. Ku është gabimi? Shkurt, për persona që nuk janë të gjatë, pra nuk them të mesëm apo shkurtër. Persona që nuk janë të gjatë nuk duhet të veshin dy ngjyra, nuk coptohet trupi. Një person i gjatë që ka fizikun tuaj ose një modele apo një mund të veshë të coptohet. Është sa më nëse je një ngjyrë, ekspertët thonë nëse je një ngjyrë, gjithmonë dukesh më i gjatë sa kur e copton gjysma e bardhë, gjysma e zezë. Qartë, pra personat e shkurtër nuk veshin dy ngjyra, është ligj. Po ta them kështu. Bravo, është ligji i rregullave të estetikës. Estetika nuk ka të bëjë me modën. Moda është kalimtare, estetika ka parimet e proporcionit, e simetrisë. Prandaj që unë me këtë merrem, me simetrinë. Nuk jam stiliste, megjithëse do doja të isha dhe duhet isha një stiliste. Megjithatë kjo është nuk ka rëndësi, kjo është pak më tej se sa stili. Filozofi shumë e gjerë është zhvilluar, përse estetika nuk është. Dhe me zgjeta burime për këtë temë. Mbrojta një tezë, por këtë vetëm se jam e enamëruar mbas temës së imazhit dhe mendoj që Shqipëria ka më shumë nevojë, sepse Turqia ka një etje të madhe dhe me Turqinë mund punoj edhe online, sepse tashmë kam një emër këtu, ndërsa në Shqipëri kjo temë është shumë e nevojshme dhe dua të ndihmoj, jo vetëm si biznes, dua ta theksoj këtë. Unë këtu punoj edhe në mënyra humane dhe këtu dua e prezantova në 2008-2009 në Shqipëri në shumë institucione. Nuk e kuptuan, si duket, pra nuk keni nevojë, pra një lloj përgjigja kjo ishte, s'ka nevojë, s'është e nevojshme kjo temë, por unë insistoj te kjo dhe kam gjetur një rrugë që duke prekur tjetrin në plak, reklama turke, kompanitë e reklamave turke thonë, preke tjetrin në plak që të kuptojë më mirë. Pra, thuaja që ti ke këtë, thuaja që të mungon kjo, mos ja thuaj që duket kjo duhet ajo. Jo, ti ke këtë, ose unë ka këtë, edhe unë merë në vetën shumë, mundohem që kamufloj ju defekte, përbërje atë ndërtimin strukturën tonë, sepse askush nuk është perfekt. Si e kanë pritur? Shumë personazhe të njohur, personalitete të njohur, deri tek Jennifer Lopez ke arritur me analizën e veshjes, performancës së saj. Si e presin kryesisht personazhet e ndryshëm, komentin tënd, analizën tënde të estetike, etike, të paraqitjes së tyre në publik? Kam drejt, është një temë që nuk para kuptohet ose thjesht edhe ose unë merrem me elitën. Pra, në fillim merrem me elitën. Elita ka nivelet për të mos reaguar. Unë kam bërë analizën të Eni Çobanit, të Eni Vasilit, të delegatorit të Shqipërisë. Prandaj unë kam një gjë, para se të diskutoj, unë studioj mirë, e argumentoj, e tregoj. Do më thënë, e prezentoj aty edhe bëj dhe shenjë, shikoni se si duke qafa e shkurtër, shikoni si duke bitet e rëna poshtë. Prandaj, unë duke argumentuar me vetë foto që postojnë ata në media sociale, jam e besueshme në këtë rast. Regjia po më ndihmon me një video ku ke analizuar Eni Çobanin. Krehja, veshja, simetria, okej, në faqen tënde, në YouTube. Veshja shumë e gabuar, qëndrimi, pozimi gabuar, imazhi duhur, afër simetrisë, në disa momente të shfaqjes publike të Eni Çobanit. Veshja e gabuar në këtë foto tjetër çdo gjë është në vendin e duhur, veshja e gabuar, trashafën floku, grimi, okej, çdo gjë okej plus elegante në fotot e mëpashme. Pra ke marrë disa foto të daljes publike. Po, sepse njerëzit nuk janë gjithmonë të gabuar, ne duhet i tregojmë se ku është okej dhe ku nuk është okej. Dhe kush është Linda Kalemi që tregon këtë rrugë? Nuk është Linda Kalemi, është rregulli i simetrisë të Aristotelit. Të jesh estetike, do thotë duhet jesh simetrike. Nëse je jashtë simetrisë, mund të jesh e modës, por nuk je estetike. Prandaj, aty ku janë estetik, do thotë janë afër simetrisë. Sepse shikoj një gabim tek femra shqiptare dhe në përdasma, studioj të gjithë, dhe shikoj përdorin jaka rumbullake. Jaka rumbullake nuk është jaka e duhur për një femër të moshës së mesme dhe lartë. Sepse më del në pa, unë qofse unë do t'isha kështu, nuk do dukesh aq më mirë se sa
po t'jem kështu. Sepse pjesa më e freskët është kjo në qafë dhe këtu. Dhe duhet të regojmë sa më shumë zonat që janë pozitive, që i temine të mira, dhe këto që janë negative duhet t'i zvoglojmë. Dhe këto i zvoglojmë në simetri, a raport i simetri. Biles, po t'isha më e hapur, këtu do të dukesha më se më bukur, por nuk është tema. Unë nuk jam e një darë, po jam e një program televiziv. Dhe sa më pak tule dhe pjesë të shëmtuara të tregoj, aq më shumë do të publikohen pjesë të bukur. Për format të ndryshme të trupit, le të flasim që atë janë veshit ideale. Për shumë për format e dardhës, form dardhe, trupin form dardhe, që është më tepër karakteristike e kësaj moshe, si duhet të kamuflojnë veshjen? Si duhet të menaxhojnë atë? Çfarë duhet veshin? Shumë e qartë, duhet të ekuilibrohet simetria. Në qoftë se je poshtë e gjerë, nuk duhet veshësh fustanë zhapone apo xhaketa të ngushta meshkujt. Duhet të zgjerohet nëpërmjet veshjes. E para duhet të punoni fitness apo diçka peshë që të zvogëlohet, që të zmadhohet pak. Ajo nuk arrihet në masën e dur se konstrukti është vështirë të ndryshojë. Kocka. Kocka nuk ndryshon kurse mishi ndryshon. Atëherë do ta ndovej vatka, vatka i themi vat si thoni juve, vatka i thoni po. Vata, po. Para 90. Unë masë në djetës jam në Turqi. Kështu që vatka, pra do të zgjerohet me pak vatkë, edhe ekuilibrohet me tjetërën. Nuk duhet veshin sopa të trasha, kartoni që nuk janë të derdhura, që kamuflojnë, që jo ngjyrat e hapura. Parimi është ky, ngjyra e hapur zgjeron, ngjyra e zezë ngushton. Pra, aty ku keni të tepërta do vishni të erëtën, pa figura, hiqni dorë nga kuadratet, nga vijat, nga diagonalet, nga lulet, nga gjërat e mbaja, ose pikat. Aty ku keni zonat të gjëra, lëreni lisho, me një ngjyrë, copë derdhur, për jo shumë e ngusht, që të tregoj edhe të ngjitet në mish, po të jetë pak të lukundet, pra të përkëdheli trupit, dhe aty kamuflohet. Pra të kryojmë ekuilibra. Dhe kundër të ndodhë, me persona që nuk janë darë, po janë mollë. Unë bëj pjesë tek molla. Unë për shembull kam vetë për gjërsi larë, se sa poshtë. Edhe unë këto jam munduar me fitness të rregulloj dhe në momente që unë nuk kam mundësi që të bëj aq shumë punë, sa të ndryshoj konstruktin tim natyror, mundohem të kamufloj me veshje. Këmbët e shkurtra, këmbët e shkurtra i veshin babet. Babet ju i thoni kus balerine. Po. Me këmbë të shkurtra. Kjo është i gabuar, pra me këmbë të shkurtra nuk vishin balerinat. Rregull. Vishet pusën e sheshtë, po ka modeli që janë me 3-4 cm. Kanë të njëjtin stil, të njëjtin e mash, pusë e sheshtë, po e ka një mushje, 3-4 cm. Pra ndaj, duhet, ka shumë njëra manovrime për të ruajtur të tonë që Putini dhe Sarkozy veshin pusët brënda i mushin. Pra të kryapin një dene e të sheshtave, por ndërko brënda kanë një platformë. Për e tyre. Pra ndaj, ashtu si gjithë liderët e botës, që punojnë për imazhin e tyre, për të dhënë një imazh sa më perfekt, nuk është vetëm veshja dhe të gjesh veshjen e duhur, por më e rëndësishme dhe u këtë do të theksoj, është gjuha e trupit. Qartë, është shumë e rëndësishme. Jo, gjuha se gjuha është edhe në aspektin në psikologjisë, të tregosh me komplekse, pra jo në këtë spjegim, në aspektin estetik. Tema ime që është estetika. Gjuha e trupit, pra, këto i mbart një trup, në qovë se një trup nuk është posura e rregullt, nuk është në simetri, nuk është mëtej, pra, nuk është që është i ambitor që ti e trup, jo që ti e vetëm në rregullt, po unë bëjdhe atë që ti është atraktiv, që tu është që të... Ti është joshëse, të rejtëse për të tjerët. Po, në Shqipëri thonin, i tundi trotuaret, po më ta tundësh, gjatë vjetë jesh. Tunde të rëtuarë, ajo që do, ajo që mund të përpunoj këtë, pa veshur fare të shtrejnë, pa vesh marka fare, të tunde të rëtuarë, ose të tërheqim vëmën, është esura që fletë, të edhe është një hapë, e dishtë dhe thotë, të marrë është të gjithë shikime, të marrë është të gjithë atë... E pse jo, kjo gjë nuk...